transmitimit, por ajo dëshira e audiencës për me të pa të aktru është ha ende. Po. Edhe shqy që është, që a mundesh në një fragment shkurt, ndo një pjesë shkurt skenari që e mban men, me na... Okay. Me hin rol pak e nësari sot. Okay. Menoj pak se... Menoj, për simulojmë një skenë, bashkë. E kumë pas shumë skena, për njëna që është më kujtu që tash, është skena që e kumë pas me fëmi tjerë për lidhën me kush me kënd për a ja falin notat, a ja falin turnirat. Okay. Për s'ka faja mare, ata normal që ja falin, se është që i ka drejtoreshës, ose ka, kena nëjë turnir për futbol, ja ja shtojnë pikët aty në, ose kena nëjë test matematik, gora ndërkoptore, ja shtojnë pikët aty në, se është që i ka drejtoreshës. Alo, alo më jemi qesh kur i krahasoj, o sa mirë këtë, o sa mirë të rritur, pra më vjen kjo par... Biletash për më kujtohet se ty të kanë krasua dhe me aktorën Gresa. Po. Bilesh është profesoresha jote. Po, profesoresha. E aktrimit të përshëndesim edhe nemi kishën tonë është Gresa Gashi, aktoria. Edhe e përshëndesim për punën që po e bënë edhe për punën që ka po me juve. Përveç aktrimit e nësar ti ki talent edhe në art në përgjithsi. Po flasim pak për ndalemi të muzika. E dim që këndon, e dim që të pëlqen muzika, huaj më tepër. Nga inspirohesh më shumë, nga cilit këngëtar? Muzika është hobi që e ku marë prej që kemi qenë pandemi. Unë jam në kurët shkollës, në britishit, se unë shkojnë british. Edhe aty zakonisht kënojmë këngë shqip, por ka njëherë anglisht. Po ato jenë ma dramatike, mu më pëlqenë ma shumë këngë emocionale, klasike. Po, balada. Po, ndikosh që më pëlqen Lana Del Rey, shumë për juve e njeni, është artiste amerikane, ama nuk mendej që mu pështatë të zoni jam e ta, unë e di mas mirë të me referencu Adele-n, ose okay. Një super këngëtare po ashtu. Edhe Billie Eilish gjithashtu, a mundesh më na këndu një prej këngëve ose të Adele ose të Billie Eilish? Për e kënoj një fragment të Billie Eilish, okay. Të kënga Skin and Bones, për dhe. Hajde. Isn't it lovely, the lone heart made of glass, my mind of stone, tear me to pieces, skin and bones, welcome, welcome home. Një aktor i mirë, një këngëtar i mirë, e kur të bëhem bashkë, del një artist në vete, apo jo? Unë uroj shumë që në të ardhmen ti kime pas shumë projekte dhe kime arritë majat e suksesit, sepse me dërteti një djallë shumë punëtor edhe ishë shumë i talentun. Okay. Ncar, para se me mbyllë kështu për muzikën edhe gjanat, Po këthejnë adhe prapë të aktrimi, sepse me qënë se përmenda Gresën, unë e di shumë mirë që ti dinamimi të u Gresën, që me qënë se përshëndetëm, duhemi me përshëndet ashtu së qështë duhet, me imi të u Gresën, edhe mi ando një pjesë të emisionin saj. Oke. Po puna ma, po na, se tanë ditën a mljodhe që të, o mljodhe, mljodhe, pun, pun, pun.